Rrjedhën e programit të mëngjesit do ta vazhdojmë me mysafirët e parë të ftuar, më saktë sot në Gjakov, mbahet koncerti recital në flaut i dy nxënësve të mësuesës Kaltrina Krasniqi të shkollës së mesme në Gjakov. E veçanta e këtij evenimenti në fakt eveniment kulturor është se instrumentistët janë të moshës 14 vjeçare, e që realisht e bën edhe specific koncertin krahasuar me veprat që do të ekzekutohen në këtë koncert. Në studio tani kam të ftuar Artida Bakia dhe Ëmbla Dana. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Çfarë jeni? Mirë. E fillu ditën mirë? Shumë mirë. Patët mundësi me pika një kafe, kështu që nuk është për me u anku. Okej, në dorë kam edhe flajerat që sonte në fakt mbahet koncerti, klasa profesoreshës Kaltrina Krasniqi. Nga ora, sa ishte 19? Po, po. A jeni të emocionuar, a jeni përgatitur mirë? Po, kena punu. Është edhe koncerti i parë që do mbajmë, prandaj kemi edhe mjaft emocione. Është i pari? Po. A do të jetë i hapur, a do të jetë me ftesa, apo do të jetë i hapur? Jo, jo, koncert i hapur. I hapur, okej. Do të thotë jeni vetëm ju dyja dhe mysafirë që jenë ka Elma Cërmjani, gjithashtu flautiste. Sa do të zgjatë koncerti, çka keni përgatitur për sonte? Po filloj me Ëmbla? Po, koncerti do të zgjatë prafërsisht një orë, edhe kemi përgatitur vepra të kompozitorëve të ndryshëm, edhe shpresojmë që kam të dalë sa më mirë. Janë kryesisht të kompozitorëve tuaj apo? Po, kompozitorët tuaj janë. Tuaj. Artida, sa ju ka marrë kohë përgatitja për këtë koncert që do të mbahet sonte? Përgatitja e këtij koncerti ka marrë kohë qyrse nga muaji i maj. Në fakt, kemi ditur që edhe më herë do mbajmë, por me prova generale kemi filluar qysh nga muaji i maj, duke punuar në mënyrë intenzive për këtë koncert. Do të ashtu si që po shkruan në këtë flyer, do tjetë duo, të dyja do tjeni së bashku. Do të ketë performancat ndamas, apo? Po, i kemi shumicën të ndome dhe në fund e kemi duetin bashkë me mysafire. Mirë, keni pasë mundësi që zbashku shu duhet të performoni edhe në ndonjë tjetër koncert, qoftë recital apo si mysafire? Po, zakonisht në fund vit që bëjmë shkollë muzikës, atë në nga me performu në duet, edhe ka qenë gjithmonë. Me gjitha të Artida, nuk jeni vetë me të flautisit, ndosha flautisit më trejat në Gjakov, po, por kemi pasur edhe flautisit tjera. Takonin me zvete, bashkëpunoni, punoni zbashku? Na bjerë shumë shpesht që të takonin me zvete, pasi ato kanë qenë edhe në shkollën e mesme, kurse tani janë në fakultet. Kemi pasur edhe bashkëpunime se bashku në orkesër në shkollës e mesme, dhe besoj që do të kemi ende. Me profesoreshen, si kaloni, është e rrept apo? Profesoresha ma mirë, a flautës, ma mi quj. Orën e kaloj me ta shumë mirë, shkon shumë shkurt, se knaqemi me ta, gjdo më sirë. Në kuptan njeve. Po, në kuptan. Që sa vite punoni me te? Unë që gjatë vite, edhe vitin tjetër filloj shkollën e mesme. Në Gjakov? Po, jo në Gjakov. Po, ti Artida? Për mu që 4 vjetë është me arsimtare. A e din që jeni mysafirët programit mëngjesit? Po. I keni tregu, sigurisht. Mirë, besoj që emocionet janë njëta, si të kju ashtë dhe të profesoresha, pasi që ka punuar një kohë gjatë me juve. Ëmbla përmendi që do të ketë, do të performoni veprat e kompozitorëve të huaj, këtu në ndërta po shopë, Tchaikovsky, Korsakov, a janë vetëm këta që janë shënuar këtu, apo do të ketë edhe tjerë? Jo, do të ketë edhe tjerë, janë Morlaki, janë Wilhelm Popje, janë Cecil Chaminad, Emil Pesard dhe tjerë. Me siguri që dëshira juaj edhe do t'ishte në fakt e udhës që në të ardhmen të keni mundësi të performoni edhe jashtë Kosovës, e keni folur këtë me profesoreshën tuaj, do të keni mundësi, apo... Shpresojmë edhe një dëshërojmë që më pas një studim tjashtëm, mirë po edhe shkolla muzikës në ka jopë mundësi gjithmonë me shku për shamull në Zvite që kanë qenë vitin e kalun ose në Francë, edhe shpresojmë që dhe ne kemi pas fatin me shku edhe me studiu atje. Koncertin bërë në salën në shkollës e muzikës Prenk Jakova në Gjakov fillon prej orës 19, i keni ftuar edhe shoqet, shok të klasës? Po, po. Unë uroj që t'ja kaloni mirë dhe uroj që t'përfundoj ashtu si që edhe keni planifikuar.
Kisha pas dëshirë, me që edhe flautat i keni me vete, një performance duo, me që edhe duo është koncerti, ndosha po e marrim pak ekskluzivitet nga ky koncert, me gjitha të nuk do t'jetë gjatë. Unë do t'ju asistoj si ekspert. Lorek, kisha pas dëshirë kolegë me ndimu, po do t'ju asistoj. Ja undroj fletat. A ju thuat fletat? Partitura. Partitura. Partitura në letër. Ok, me qka po vazhdojmë? Me duetin. Duetin. Ok. Kur doni, kur tjeni? Me stafona. Zakonisht, me siguri që profesoresha jua edhe vetë familjarët edhe këtë ata që pëlqenë muziken do të qenë krenarë me performancën tuaj sonte, edhe ju uroj suksese dhe uroj që të merë një pjesë edhe në për festivale apo në për koncertet të shumëta botërore. Zbashku me kolegë kemi qef mingus nga njëherë muzikantët, si që kemi këtu kameramanin Arionin që flautës si thot, a ki fyllin drejt, a onash, ose këto për partitura, këto farfletat, shto, po mos e merë një seriosisht. A keni diçka për fund, miftu ata kolegë, sonte në koncert, apo i keni kry këto krejt? Kështë ka dëshirë më ardhë, sonë të mbahat koncerti edhe shpresojmë që kanë me kalu sa ma mirë. Artida? Shpresoj që vepra që dojë luajmë sonë të dhe të pëlqenë shumë, pasë kemi punuar mjaftë me to dhe në vepra shumë të vështira. E qka do të përgadisni pas këti koncerti recital? Apo nuk ga zbuluar surprizën profesoreshën? Ga zbulojmë. Mirë, falendit edhe njëherë. Falendit edhe njëherë. Suksese sonë të. Mishte dashur, si që thamë dhe maheret, sonte në qytetin e Gjakovës mbate dhe koncerti recital në flaut i dy në zënësëve që i patem në studi Artida Bakia dhe Ëmbla Dana. Duo flaut janë zënësët të profesoreshës Iliriana, në fakt, jo, është profesoresha, se gjithmonë kom qef me jahuq, rekatatia, po, një mbejamën pak marë.